Rëndësia e biografisë profetike të Hazretit Muhamedit pa që a qofë në bitë në kuptimin edhe përjetimin e islamit. Viti i një mbëdhjeti profetsis Tekimet e akabes Ishte mbrëmje Një grup gjashtë vetësh me dinas që kishin ardhur për të vizituar qaben, u takuan me profetin pa që a qofë në bitë në zonën e quetur Akabe duke par fytyrën e ti të nërshme që ndryqon të botën, thanë në styre, që njeri i bukur. Në zemrat e tyrat qast nisën të pikojnë pika mshire, që po u jebni një knëqësi të pa përcaktuishme, e që po bënin të bleronin filizat e dashuris më styre. Dhe, kur u afrua pranë tyre, i dërguar i Allahut, ashtu si që kërkon të dhe e ti profetike dhe si që vëpronte me të gjithë, i ftoi ata të uleshin për të biseduar me qëllim që t'i ftonte në islam. Sikur të uleshin pak e të bisedonin. Grupi Fatmir me Dinas e priten me kënaqësi të madhe ftesën për të biseduar me njeriu i cili i kishte lënë të mahnitur me paraqitjen dhe dritën që rezatonte. Dhe u ulën rrethisi i fluturat atë rreth dritës. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të. I ftoi ata në islam duke u kënduar pjesë nga Kurani. A ju tha se nëse donin lumëturin e të dy botëve, duhet ti përgjigjeshin pozitivisht kësa i ftese. Me dina si dhe dinin për jetërve se së shpejti do të vinte një profet, veçanërisht këtë gjë e gjonin vazhdimisht edhe për i fqinjëve të tyre hebrej. Pas i e ftesën e profetit, i tha njëri tjetrit, Vëlezër, Vëllëhi, ky është pejkamberi me ardhin e cilit në kërcënojnë hebrejnët, Kujdes, të mos na e kalojnë e brend duke i shfaqur besimin para nesh. Duke parë edhe një herë nga fytyra e bukur e profetit, që e kishin admiruar qysh në shikimin e parë, si dhe duke e kuptuar se ato që u kishtë të thënë ishin të vërteta, ata i thënë po asaj ftese dhe shqiptuan së bashku fjallën e dëshmis. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe dëshmoj se Muhamedi është robi dhe i dërguari i tij. Profeti i pyeti nëse do ta ndihmonin po të shkonten me din bashkë me musliman. Në përgjigje, këta musliman të parë të Medinës i than profetit se mes fisëve Eus dhe Hazreq zhvilloheshin luftime të ashpra, se armiqësia mes tyre kishte arritur në kulm, se po të vinin atë vit nuk do t'i ndihmonin dot me plot kuptimin e fjalës dhe i kërkuan një vit afat. Duke i dhënë profetit fjalën, se do si të ftonin me dinasit në islam, i premtuan se do të ktheshin përsëri një vit më vonë në kohën e haxhit. Ky karvan i vogël besimit u kthye në vendin e vet mes një gëzimi dhe hareje krejt veçantë. Zgjyra e ignorancës u ishte hequr. Pesha e kasavetit u ishte shpërndar dhe ndjenin veten të lehtë si zog kur arritën në Medinë dhe tiftonin njerëzit në Islam. Në Medinë Nuk mbeti shtëpi ku të mos bisedohej për profetin paqja qof mbi të